Një ditë pas tuhis që përfshiu qytetin e Shkodrës dhe që u bë penges për vazhdimin e lojës në futbol mes kombëtarës të Shqipërisë dhe Maqedonisë, mjaftuan 13 minuta lojë që tifozët kuqezi ta harronin furtunën. Goli I shumë pritur I tyre, I shënuar prej Shkodranit Bekim Balaj, e ktheu festën për Loro Boriçin dhe për të gjithë të pranishmit që ndodheshin në shkallët e stadiumit. Ndeshje e bukur, fantastike këta 15 minuta, po më me thon 5 minuta sepse 10 ishin për kundërshtarin që vitëm ishte ishtrim. Ishte gëzim I madh. Ekipi kombëtar fitoret me tëshme dhe shpresoj që të ecin marrë me dy ndeshje të fasarse Italinë e Spanjës që shpresojnë të bëhen në Shkodër. Pas atij rrembeshje që ishte mbrëmë nuk mund ndajt me bardhë dhe herë me përkrah kombëtarin tonë me këtë fitore që na gëzoi tani. Edhe pas asaj shtytje bëjmë halal, edhe që u lagëm, edhe s'ka problem, rrof Shqipëria, rrof kombëtaria. Urim me gjithë shqiptarëve për fitoren. Inshallah do në Zot ecim sa më mirë e fitojmë çdo herë ku të luajë Shqipëria. Përshëndetje. Urime Shqipëria. Urime. Ky gëzim I tifozëve për fitoren e idhujve të tyre erdhi në ndeshjen e parë të kombëtarëve shqiptarë të futbollit në rrugën e saj drejt kampionatit botëror Rusi 2018.